dhjetra tentativa për të hyrë brënda kryeministrisë. Shkatrimi derës kryesore të saj dhe i kërpudhës, ishte ky bilanci i protestës të shtunës, që la pas disa të plagosur, si dhe një bulevard në bushëm e mbeturina. Më njëherë pas përfundimit të protestës dhe shpërndarjen e protestuesve, i gjithë bulevardi para kryeministrisë u rrethua me shërit policie dhe ekspertët nisën punën e tyre për grumbullimin e të gjitha provave materiale. U fotografuan të gjitha dëmet e shkaktuara në kryeministri dhe u sekuestruan mjetet e forta si dhe mbetjet kimike dhe piroteknike që u përdorën nga protestuesit. Të gjitha këto prova do të kalojnë në laboratorin shkencor ku edhe do të nxirren shenjat e gishtave për të identifikuar protestuesit përgjegjës për këto dëmtime. Grupi i posaçëm i Timor, i cili është ngritur, ka bërë identifikimin e personave të parë që janë të dyshuar për kryerjen e akteve të dhunës në protestën e opozitës. Identifikimi i të dyshuarve është bërë nga pamjet filmike të siguruara në protest. Në polici janë shoqëruar rreth 20 persona, mes të cilëve dhe ish drejtori i policisë bashkiake Florence Hoxha. Si qiet edhe nga pamjet, policia ka hyrë në shtëpinë e Florence Hoxhës duke ka përcyer murin rrethues. Sipas policisë, Hoxha është kapur nga filmimet, duke dëmtuar kërpudhën në oborin e kryeministrisë dhe duke nxitur protestuesit të mos hyjnë në kryeministri. Shoqërimi nga policia mësohet se ka pasur edhe në qytete të tjera. Në mbarvajtjen e kësaj proteste u angazhuan në rreth 900 punonjës policie të pozicionuar pranë kryeministrisë. Pas hedhjes së lëndëve piroteknike dhe molotovit nga protestuesit, policia e çau kordonin e saj pasi nga brenda kryeministrisë, si dhe nga tarraca e saj, garda kishte marrë masat për të shpërndar protestuesit, duke hedhur ujë si dhe gaz lotësielës. Në këtë mënyrë u shua çdo përpjekje protestuesve për të mësyr brenda kryeministrisë. Pavarësisht thirrjeve të një pasnjëshme të policisë për qetësi, protestuesit vijuan tentativat për të hyrë brenda godinës së qeverisë. Në mbyllje të protestës, punonjësit e policisë u përgëzuan nga drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu, i cili në një prononcim të shkurtër për mediat hodhi poshtë çdo spekulim se policia kishte provokuar protestuesit. Policia ka bërë vetëm detyrën e vetëm detyrës.